dhe nuk e kam pritur kur që të jem këtu sot. Këtë e them sinqerisht fare, se kam, nuk e kam pritur për asnjë moment. A ke menduar që ke më ndalë më herët, a? Shumë më herët, shumë. Maksimumi një muaj. Se që unë kisha prer biletat për të shkuar me pushime me shoqet. Kisha prer biletat të avionit me shku në Paris në fund të majt. Qa flet, dhe i thash gocave po. Po fund majit jem? Marsit, më falë, në fund të marsit. A, okej. Okay. Kisha prer biletat për në fund të marsit me gocat dhe i thash nëse nuk dalë në fund të marsit, shtyë një biletat për në fillim prillit. Se në prill 100% mund të jem jashtë. Dhe pse? Fakti që se di, nuk e di pse e mendova këtë gjë, dhe nga që i kisha hyrë me vonesë dhe nuk me, e dija që do ishte shumë e vështirë dhe e kisha një... Kështu që... Dhe fakti që jam deri këtu ka kaluar shumë për çmimet e mia dhe jam shumë e lumtur për çdo gjë. Kështu që këto ditët e mia të fundit në shtëpi dua t'i shijoj, dua ta kaloj sa më bukur. A mendon që si më anë finale? Për mua të mendoj finalin është një gjë shumë e madhe, pavarësisht se domethënë dëshira më e madhe do ishte për mua patjetër si të gjithë ne me shku në finale. Dhe përpos fakti që me marrë atë, më duket 10,000 se sa është që ti dërgoj Caritasit tim, fondacionit tim, që do ishte një arritje shumë e bukur për mua, për post kësaj, do ishte një ndjesi fantastike, por unë e di që, dhe më thënë, gjithë lufta, se ti dhe Egla për mu jeni 100% finalist. Dhe mendoj që lufta për venin e fundit, nëse janë tre vene, është midis me dhe Hedit. Dhe duke ditur që besoj publiku ka një këshu për qiftin, për faktin që ato janë bashk, ndoshta nuk duan t'i ndajnë, kështu që automatikisht ndoshta i jep një gjë më shumë Hedit se sa mu. Dhe jam okej, okay, jam në paqe me këtë gjë. Pavarësisht se do më vinë të keq, është totalisht okej okay se unë jam shumë e lumtur dhe në paqe me gjithë shkan, kështu që unë thjesht po zgjedh të mendoj që do dalë të shtunën dhe të shkoj tek fëmia ime në fund të ditës. Kështu që e di që po dole të shtunën, do më presi djali im, bebi im i vogël dhe... Mashallah. Edhe nëse konsiderohet një humbje, për mua është prapë fitore. Vetë fakti që ti i paske prej biletat, që ki me dollë, alo pa hi, ti ki fituar shumë e veten. Kam fituar shumë e veten time. Se ki kalu hap pas hapin këtë shpi, dhe sje jashtë, dhe sje në pushime në Paris, po je duke e tregu një antarë shumë të mirë pozitive, duke filluar mbram nga darkat të cilin e patëm, ku unë, në fakt, falenderoj për fjallë që mi the, unë djeva në siklet, sepse s'mi kështë thonë asë njëherë. Ishim të vërteta. Dhe vlerësova shumë, se si në ke pa, dhe se si e ke respektu meritonin, po njejtë si ty. Pa tjetër, pa tjetër. Dhe kjo është e mira që ti ki fitu, se ki kalu dhe vetën, pritshmërit e tua. Pa tjetër. Si që dhe unë kom fitu me vetën, sepse jam rritë në shumë dimenzione, po. Si meriton. Unë në këtë shpi... Dhe kjo është diçka e bukur.